Sali Berisha nuk pranon asnjë hap pas sa i takon aksionit opozitar, edhe pse një ditë u dhan sinjale tërheqje nga kaosi, duket se situata do të fijojë njësoj nesër. Por me një ndryshim, divergjencat po shtohen. Dier Vinsaliani dhe Jorida Tabaku kërkuan të marrin fund tensionet, ndërkohë që Ferdinand Xhaferra i theu bojkotin në komisione. Mirpo në diskutimet që janë mbajtur në mbledhjen e grupit, ka pasur dhe konsensus për tërheqje. Deputetët e Berishës kanë vendosur që të bllokojnë seancën plenare nesër, po ashtu do të bllokojnë edhe komisionin e reformës zgjedhore të premten. Deputetët sot në kryefjalën e diskutimit të tyre kishin për shkallëzimin e protestës, për shkallëzimin e aksionit ton dhe diversifikimin e tij, ka deklaruar Flamur Noka. Reforma zgjedhore mbetet një prej kërkesave kryesore të opozitës dhe kreu i grupit parlamentar të PD, Gazmend Bardhi, do t'i çojë sërish parlamentit për bërjen e re të këtij komisioni dhe vendosjen e Oert Bylykbashit si bashkëkryetar të reformës. Ndërkaq Oert Bylykbashi, i cili ka drejtuar çdo reformë në emër të PD-s në dekadën e fundit, ka sqaruar se vetëm një reformë konsensuale me opozitën reale mund të garantojë rregulla loje të barabarta në zgjedhjet e ardhshme parlamentare. Mbajtja dhe çuarja përpara një reforme zgjedhore të njëanshme, duke e shitur atë për konsensuale dhe bipartizane, është shërbimi më i keq që mund të bëhet zgjedhjeve dhe shqiptarëve, tha Bylykbashi. Por emra si Saliani, Gjek Markaj apo Mziu kanë dalë kundër. Mësohet se ata kanë kërkuar që të nisë tërheqja nga të tillë skenar. Sipas tyre, duhet të bëhen debate për ligje të caktuara dhe të mos ketë vetëm bllokim. Jemi 4 muaj në aksion. Duhet të bëjmë kujdes për këtë sjellje. Në qoftë se ka qenë entuziaste, do duhet të kemi kujdes të mos na kthehet e kundërta. Mendoj se duhet të marrim një vendim. Kështu nuk vazhdohet. Ose ta radikalizojmë ose ta kthejmë në normalitet duke i qëndruar kauzës tonë. Jemi para padrejtësive, por ne duhet të flasim për to. Mendoj se duhet të kapërcejmë këtë situatë dhe ta marrim një vendim çfarë do bëjmë, deklaroi Gjek Markaj në grup. I të njëjtit mendim u shfaq edhe deputeti Xhelal Mziuj, i cili mbështeti idenë e kthimit të faqes në aksionin opozitar dhe zbritjen në terren. Ne duhet të dalim nga situata, elektorati i PD po tretet. Unë se kam problem personal. Dal deputet në çdo formë dhe i pavarur. Kjo nuk është çështje personale, por duhet të dalim në terren, u shpreh Mziuj.